Vjen të mbarmër shtetin nga gjitha anët qëndrimi konsekuent I lojtarëve dhe stafit teknik të ekipit të basketbollit të UTE-s së Durrësit. Historia krete pa kuptimt me prapaskena që ndoshta do të zbardhë dhe nisi me vendimin e shefit të klubit shumë sportësh të UTE për të larguar nga puna trajnerin e ekipit të rriturve të basketbollit Bekim Abrashda. Largimi I tij u vendos në një kohë kur të UTE ka rezultate më të mira të mundshme, duke qenë në gryet të grupit B të kampionatit kombëtar të basketbollit. E pikërisht për këtë arsye, një nga basketbollistët më të njohur shqiptar, Ermal Kuqa, pyet se kujt I ka shkelur në kallë Bekimi. Largimi I trajnerit Bekim Abrashda erdhi si një rrofe në qiell të pastër, e I gjithë ekipi është vënë në krah të tij. Në mungesë të një arsye të qëndrueshme për këtë vendim, lojtarët e kanë bërë të ditur publikisht bojkotin e tyre. Tashmë parketi I Pallatit të Sportit Ramazan Njala nuk ka shtin më nga hapat e lojtarëve apo goditjet e topave. Ndërkohë, teksa kjo situatë absurde në basketbollin dursak është bërë publike, edhe mbështetja të gjithëve nuk ka munguar. Përkundërzi, ajo vjen të shtohet. Rrjetet sociale, kryesisht Facebooku, është bërë si një sofër e shkëmbimit të mendimeve dhe ofrimit të mbështetjes. Një ndërta thotë se ekipi I UTE-s këtë vit ka bërë një progres të jashtëzakonshëm fal punës pasionante të trajnerit Abrashda, I cili ka ditur të formojë dhe menaxhojë më së miri këtë grup. Do ju këshilloja ta përkrahni këninismin e jo ta pengonit, vjen më tej ai në komentin që ka dhënë në faqen e ekipit të basketbollit të UTE-s në Facebook. Një nga kolegët e trajnerit Bekim Abrashda thotë se këta zyrtarë duhet të kuptojnë në një farë mënyre fare thjesht që ekzistojnë se luajmë dhe stërvitemi ne në ato kushte me 0 gradë në pallatin e sportit. Këta marrin fonde në emrin ton, marrin rrogat e tyre e ne na thonë se nuk kemi lek për ju. Një tjetër I cili ka dhënë mbështetjen e tij e thotë fare hapur se të UTE-a nuk është pronë kryetarit të bashkisë. Asë shefit të klubit, nuk është pronë e tyre, është pronë e qytetit. Shqipëri e sapi, pasardhës të sigurimit shtetit kemi në krye, thot në një tjetër koment I mirënjohur Ermal Kuqa, ndërkohë që sqaron edhe faktin se sa shumë mendojnë, apo nuk mendojnë drejtuesit e klubit për basketbollin, duke trajtuar punën e trajnerit si një punë me cilën mund të shpërblehet dikush që ka dhënë të tjera kontribute, ndonë se pas një lidhje me sportin, ose ndonjë çunteze, daje, halla apo gjaje, I ka vënë syrin vendit të punës, vjen mendimi I Kuqës.